Tuf me budallenj. Tuf me budallenj që flasin me veten, tuf me budallenj që besojnë gjithçka, mendojnë se kanë lojën nën kontroll, por në të vërtetë po delirojnë. Aty brenda që mbinin sytë, bëni një debat edhe mos dali asnjëri. Wow, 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 ra tani. Ndërkohë një dal dy ata. Është Rimi, sepse ky E, e forta është që do ketë dhe kështu double dalje. Një dal dy nga ata me këtë skemën. Personi Rimi. Dalje O, Gimbo. dyfish. Ja, zemër. A të nëse c, po. Po jo, e ke të ftyrën kështu sikur po e ma, i ma syzet me hund. Jo, jo, është kështu. Është kështu, është C dhe një S. Po. C S. Është dhe C dhe S aty. Që se Ah, c, gjë. po. Ha. Është, e, po. Është e hidhur, po mirë, bravo. Është piperi, e ka piperi. Kujna më Shije shtet. piperit. Tash s'po jap dum, po. Sa i kupton valla. Po jap dum valla çfarë e ëmbël e Kaq kripur. kaq ashiqare që e bën. Kaq ashiqare. Jo, se ti Ashiqare. Je profesor kema Ashiqare. Ua, Jo, kush je profesor? Po ti natën fle gjumë u rri zgjut. Po ti, po kush, kush është ai? Kush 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 kush? Kush është ai? Kush kema gjyqi rri Kush kush zgjut valla. kush o këtu, kush o këtu, kush o këtu? Ti e din? Kush o këtu, kush o këtu? Unë jam Na ke pa të dyve në televizor, me pult, me dy televizora, në dy kanalet. Pa, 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 vazhdo me Mirë, mirë, si ato, Vazhdo dhe sa e kanë dalë televizor. So, o, marrë, se edhe mu njëjtë më kanë thonë, një, qështu qitë rol le të lunë, okej? Qitë rol, qitë rol, qitë rol, krejt. Artoni njëjtë, Juela dhe Artoni qitë rol le të lunë të dytë. Mos ju beso, o, marrë, demek ata janë konfuz, ai të kuptu. Qitë rol, kur gjë tjetër s'ka të lutë. O, ata kanë marrë të në kuntë, unë, o, marrë, po ti s'po merr vesh, o, mos ju beso se Krisi t'ka thonë, Krisi t'ka thonë, qështu, okej? E ju jeni mes veti, me të dytë bashkë, demek ma keni kthy shpinën. Po këta dy thuj gjithçysh le të luajnë që le të luajnë qitë rol. Po, po, Juelën, vjen se prapë me vete. Hmm? Vjen me... O mal, e di se puna se s'do merrem me ty, unë, se ti po me i vrimi bi mohabet. Fuck off. Vec. Vec. Se me ty do rrit merrem. O shok, ti e merr vesh që të kanë fry ato apo jo? Ec, ec, ec. Ka gjë, e merr vesh. Ec, ec, ec. Ore, e merr vesh kush ka fry. A jemi zosh me fol me ty a ju? Qysh? A po du me fol me ty, a Ore, do me fol, s'do me fol. E merr vesh që të kanë fry apo jo? nuk kem të dosh me fol me ty. Po për çfarë do të nxjerrun ty jashtë? Nuk kem të dosh me fol me ty. Ma thuj ti. Nuk kem të dosh me fol me ty. Ore, ma thuj ti pse duhet të të nxjerr unë jashtë? Çfarë përfitimi kam unë me të nxjerr ty jashtë? Nuk kem të dosh me fol me ty. Po çfarë do bash? Do bash sehir? Po. Shko rre me stenalin, se me të po të rritë më shumë. Mirë, mirë. Vish pi akuariumit kom për të, të dishit se. Vazhdo, vazhdo.